Shpërbërja e parlamentit në pikpyetje. Ministrat e LSDM-s japin dorëheqje. Jan Kullovska në gjykatë thotë se nuk ndjen faj. Gjykata se ti pyet të fikët, vazhdon sfida me drejtsinë. Gruevski mohon akuzat për mos transparencë. Për televizionin 21 thotë se me kohë deklaroi pasurinë. Me çka janë marrë më parë ministrat e ri? Nga Gostivari dy transfere të reja në qeveri. Aksident ajror në Shqipëri, rrëzohet një helikopter, dy të vdekur. Skandali Panama Papers, Mossack Fonseca akuzon Evropën për sulm kibernetik. Vërshime katastrofale në Pakistan, 92 të vdekur dhe mbi 20 të zhdukur. Sonte vazhdon Liga e Kampionëve, takohen Paris Saint-Germain, Manchester City dhe Wolfsburg Real Madrid. Mirëmbrëma shikues të nderuar, po ndiqni magazinën informative 21 Live News. Sonde në mesnat duhet të hyjë në fuqi vendimi për shpërbërjen e parlamentit. Nëse ndodh kjo atëherë, data 5 qershor është e betonuar për sa i përket të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Mirpo, Lidhja Social-Demokrate e opozitës është pothuajse subjekti vetëm politik që kundërshton këtë datë. Ministrat dhe zëvendës ministrat e saj kanë dhënë dorëheqje nga qeveria teknike. Për më shumë po lidhemi me gazetarin Furkan Saliu. Furkan, cilët janë pritjet nga parlamenti? Po, mirëmbrëma Artan. Parlamenti, siç thatë edhe ju, pritet që sonte në mesnatë të shpërbëhet. Në bazë të vendimit të fundit, gjithësisht në bazë të vendimit të 23 shkurtit, kur shumica parlamentare vendosi që parlamenti të shpërbëhet me 7 prill. Megjithatë, Lidhja Social-Demokrate apo ministrat në qeverinë aktuale kanë deponuar dorëheqjet e kushtëzuara me të cilat ata thonë se nëse miratohet, nëse sonte shpërbëhet kuvendi, ata nuk do të jenë më pjesë e qeverisë. Nga burime partijake brenda LSDM-s mësojnë se kjo parti do të mbetet në qëndrimin, se nëse nuk përmbushen të gjitha kushtet që dalin nga marrëveshja e përgjinës, LSDM nuk do të shkojë në zgjedhjet e 5 qershorit. Seanca e rregullt parlamentare është ndërprerë dhe është na anulluar deri në ora 20. Në ndërkohë, LSDM, grupi parlamentar LSDM, ka kërkuar që në seancë të jashtëzakonshme të konstatohen dorëheqjet e ministrave të tyre nëse parlamenti shpërbëhet sonte. Kjo është e dyta herë që LSDM dorëzon dorëheqjet e kushtëzuara të ministrave të vet. Nga kjo parti kanë paralajmëruar që do të prononcohen lidhur me vendimin sonte më vonë. Artan? Mirë, për Furkan, faleminderit për informacionet më të reja. Ndërsa vendimi i KSHZ-s pritet të jetë përcaktues lidhur me vendimin për shpallën e zgjedhjeve më 5 qershor. Lista zgjedhore ende nuk është pastruar tërësisht, janë rezultatet nga kontrolli në teren dhe administrativ nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Janë 10.000 persona si votues të kontestueshëm në listën zgjedhore. Kryetari i KSHZ-s Aleksandar Tiçakovski tha që nuk do të nënshkruaj listën zgjedhore nëse nuk pastrohet tërësisht lista zgjedhore. Publikimi i rezultateve të kontrollit në terren dhe kontrollit administrativ të votuesve të kontestueshëm nxiti debat të nxehtë mes anëtarëve të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Gjatë inspektimit në terren, mbi 87.000 votues të kontestueshëm në listë, mbi 10.000 prej tyre ende janë të papërpunuar. Gjatë verifikimit në terren, anketuesit nuk kanë gjetur 77.000 veta apo 40% të atyre që konsiderohen si votues të kontestueshëm. Nëse institucionet nuk do të bashkëpunojnë deri në fund të këtij procesi, dua t'i bëj me dije gjithë opinionit se unë dyherë do të mendojmë se ato të nënshkruaj listën zgjedhore. Silvana Bonova, antare KSHZ-s nga radhët e VMRO-DPMNE-s, u shpreh e kënaqur nga puna e bërë deri më tani nga ana e KSHZ-s. Sipas saj, për të pastruar listën, duhet që MPB-ja të shihë arsyet se pse këta persona janë të gjetur në shtëpi dhe ku gjenden. Ministria e punëve të mbrenshme mendoj se ka mjaft kapacitet që për 3 ditë të mund të bëj kontrole që të kemi përgjigje për të gjithë pyetjet që në këtë mënyrë të kemi listë të pastër zgjedhore. Ndërkaq Violeta Duma nga LSDM-ja thotë se asgjë nuk është e kryer. Ajo tha se kemi diagnozën, por nuk e kemi ilaçin, e me këtë si pasaj i bëhet vetëm makiash listës zgjedhore.
10.220 të dhëna duhet të shqyrtohen, dhe ja tash është ora 12, ende nuk ka asgjë. Unë nuk e di se çfarë mund të bëhet vetëm për një ditë. Nga KSHZ-ja kanë konfirmuar se nga lista gjedhore janë të shlyer 1.129 persona të vdekur, të cilat deri më tani ishen të përfshirë në të, derisa një pjesë antarëve të KSHZ-s theksuan se deri më 20 maj lista gjedhore do të jetë e konfirmuar dhe e gatshme për zgjedhjet e 5 qershorit, antarët e LSDM-s theksuan se procesi pastrimit të saj veç më ka nisur. Lidhur me situatën politike në prag të vendimit për shpërndarjen e kuvendit, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti ka zhvilluar një bisedë telefonike me Eurokomisarin për zgjerim Johannes Hahn. Siç bëhet e ditur nga komunikata e kësaj partie, Ahmeti ka shprehur gatishmërinë që të zbatohet deri në fund marrëveshja e përgjinës, e cila garanton në zgjedhje të lira dhe të besueshme për të gjithë qytetarët. Lideri i BDI-s i ka garantuar komisionerit Hahn se partia që drejton ai është e angazhuar maksimalisht për zbatimin e plot që kësaj marrëveshje që jep fund krizës politike dhe që garanton zgjedhje të lira dhe demokratike. Ndërsa nga ana tjetër thuhet se komisioneri Hahn ka shprehur gatishmërinë për të ndihmuar procesin edhe më tej në drejtim të zbatimit të plot të marrëveshjes. Ambasadori i Britanisë së Madhe Charles Garrett është i bindur se organizimi i zgjedhjeve të besueshme më 5 qershor është i mundshëm nëse si shta ai, të gjithë institucionet e kryejnë punën e tyre. Mbulimi i plot i zgjedhjeve nga mediat në mënyrë të balansuar dhe të paanshme, sipas Garrettit, është çështje shumë e rëndësishme për të pasur zgjedhje të lira, të besueshme dhe të drejta. Zgjedhjet e besueshme më 5 qershor mund të mbahen nëse të gjithë aktorët e bëjnë punën e tyre, theksoi ambasadori britanik Charles Garrett, duke shtuar se deri në zgjedhje kanë mbetur edhe 60 ditë. Momentalisht punohet në shumë drejtime. Megjithatë, ka kohë të mjaftueshme për t'i kryer të gjitha obligimet. Kemi edhe 60 ditë para zgjedhjeve, por jam i bindur nëse të gjithë personat dhe institucionet e kryjnë punën e tyre. Atëherë është e mundshme që zgjedhjet të mbahen me 5 qershor. Megjithatë, në fund çdo gjë ndërlidhet me fjalët që kanë rëndësi në marrëveshjen e përgjinës dhe me qëllimet e sinqerta për implementimin e marrëveshjes së përgjinës, shtoi ambasadori britanik Charles Garrett. A i theksoj se vendi i ti është i gatshëm të ndimoj Macedonisë për reformat urgjente prioritare. Raportimi i balansuar dhe i paanshëm nga ana e medjave është prioritet për bashkëpunim dy palësh mes Macedonisë dhe Britanisë. Mbulimi i plot, i balansuar dhe i paanshëm i zgjedhjeve është diçka shumë e rëndësishme për të pasur zgjedhje të drejta, të besueshme dhe të lira. Parimet për raportim të paanshëm dhe të balansuar sipas Garrettit duhet të jenë themele jo vetëm për mediat shtetërore, por për të gjitha mediat, sepse si shtai të gjitha kanë rol shumë të rëndësishëm gjatë procesit zgjedhor. Kryetarja së sesionit Most, Darko Alekso, vërtetoi se policia financiare ishte për kontroll në organizatën e tyre. Ai tha se dokumentacionin që kërkonin e kanë përgatitur dhe se presin policinë që përsëri të vijë dhe të bëj kontrollin. Këtë dokument ai sot i bëri në prezantimin e rezultateve nga vëzhgimet që i ka bërë asociacioni Most gjatë periudhës prej 1 dhjetor deri më 3 prill. Pas njoftimeve në rjetet sociale të ndërmjetësit belg Peter Van Hojte se ekipet të inspekcionit financiar kanë shkuar tek asociacioni MOS për të ushtruar trysni, këtë e kanë konfirmuar edhe nga kjo organizat. Kryetari këtë asociacioni Darko Alekso pohoi se policia financiare ishte në organizatën të cilën e drejton ai për të kërkuar qasje në dokumentacionin e saj. Të hënën patëm njoftim për vizitë të policisë financiare. Kishim një bisedë shumë konstruktive dhe korrekte me inspektorët nga policia financiare. Ishin të saktë në kërkesat e tyre për dokumentacionin, të cilin duan të kontrollojnë, dhe na dhanë fat disa ditë që të përgatisim dokumentet e nevojshme që mund të shqyrtojnë. Ndërsa nga policia financiare thonë që janë duke e kontrolluar punën në organizatës jo qeveritare MOST, për shkak të dyshimeve për shumë të mëdha parash në llogaritë bankare jashtë vendit të një personi të lidhur me organizatën. Policia financiare po heton se në zhbas këti personi janë transferuar dhjetra mira dolar dhe euro jashtë vendit, ka thënë për mjetet e informimit drejtori Aleksandar Tërgaçevski, i cili ka hedhur poshtë nga ana tjetër zërat për një prapavi politike të kësaj ndërhyrjeje.
Në lidhje me këta, Leksov theksoj se organizata e tyre ka qenë angazhuar në shtetet të ndryshme, në Evropë dhe më gjërë, dhe se për aktivitetet e tyre kanë angazhuar edhe ekspert të huaj, të cilët në bazë të marveshjes kanë marë kompensimin adekuat. Në angazhimet tona profesionale kemi të angazhuar ekspertë të vendit, por edhe të huaj, të cilët janë të dëshmuar në fushën në të cilën punojnë. Është vërtetë se për punën e tyre të gjithë nga ata kanë marrë kompensim adekuat në pajtimin e marrëveshjes. Ajo që duhet të dihet është se presin policinë financiare të vijë dhe të kontrollojë të gjitha këto dokumente, të cilat i kemi përgatitur dhe në bazë të asaj të sjellë konkluzionet e saj. Këto komente Aleksovi bëri gjatë prezentimit të rezultateve të vëzhgimit të periudhës prej 1 dhjetorit deri më 3 prill, ku siç tha ai në 22 komuna janë vërejtur mos respektimi i parimit të ndarjes së shtetit nga partitë, keqpërdorimi i pozitës zyrtare gjithësisht presionin ndaj punonjësve në administratë po në 22 komuna, si dhe keqpërdorim i resurseve shtetërore gjithësisht përdorimi veturave zyrtare për qëllime partijake në 11 komuna. Asociacioni Most i bëri thirrje Komisionit Shtetëror Zgjedhor të deklarohet për të gjitha sfidat me të cilat është ballafaquar gjatë këtij procesi të rëndësishëm, dhe opinionit t'i bëj të qartë me dije dhe pa më dyshje sa mund të garantoj zgjedhje të besueshme. I shefi i qeverisë Nikola Gruevski hodhi sot poshtë akuzat dhe kritikat për mos deklarim të pasurisë pas largimit nga posti. Ai sqaroi për televizionin ton se këtë detyrim e ka përmbushur me kohë. Fjalët e tij i konfirmon edhe Komisioni Antikorrupsion, por nuk e bën publik formularin. Të martën, Partia Liberal Demokrate akuzoi ish-kryeministrin Nikola Gruevski se nuk ka kryer një detyrim ligjor për të treguar se sa peshon pasuria e tij pasi lëshoi karrigën e të parit të qeverisë. Gruevski, i cili shpesh herë jep llogari për atë që ka punuar, të numëroj projekte të manipuluara të paqena pensionistë që shkojnë për skim, tani konsiderojmë se është koha që publikisht para qytetarëve të Maqedonisë të tregojë se sa është bërë i pasur për gjithë ato vite, që ishte në krye të qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Me të njëjtin ton, kritika në adresë të ish-kryeministrit lëshoi dje edhe Transparency International, por sot situata është krejt ndryshe. Ish-kryeministri Nikola Gruevski ju përgjigj pyetjes së televizionit 21 për këtë akuzë dhe kritikë publike që ju bë ditë më parë. Gospodine Gruevski, da li dostavite anketën listë i modën dhe sostojba? Da, dostavite. Koga? Me 21. Pas interesimit tonë, detaje shtesë ka dhënë edhe partia të cilën e drejton Gruevski. VMRO të PMN, përmes një komunikate për media, sqaron në emër të kryetarit të saj se si ka vepruar ai, dhe hedh poshtë dyshimet për shkelje të detyrimeve ligjore dhe mos transparencë qarshi opinionit publik. Në pajtim me detyrimet në afatin e parashikuar ligjor, qysh më 8.2.2016 deri te Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit, e dorëzova listën anketuese. E shfrytëzoi rastin që publikisht i bëj thirrje KSHPK-s që mediave të interesuara lirisht t'ua prezantoj listën anketuese dhe gjendjen e pronësisë të cilën e kam shënuar në të. Edhe Komisioni Shtetëror për Parandalimin e Korrupsionit e konfirmoi atë që thuhet në komunikatën e VMRO të PMN-s. Nikola Gruevski, ish-kryetari i qeverisë në mënyrë të rregullt, e ka paraqitur pyetësorin për ndërprerjen në afat ligjor. Por pavarësisht komunikatës, deri në ora 17:00, deklarimi i ish-kryeministit Nikola Gruevski nuk figuronte në portalin e këtij trupi antikorrupsion, edhe pse këtë gjë e kërkon Gruevski. Në gjykatën themelore e Shkupe një sot nuk ju mor pasaporta ish ministres brendshme Gordana Jankulovska. Ajo pas 4 orëve të qëndrimit në gjykatë tha se nuk ndjehet fajtore, ndërsa drejtoi kritika në adresë të prokurisë speciale se po merr vendime politike. Ish ministre e brendshme Gordana Jankulovska shkoi në gjykatën themelore e Shkupi një lidhur me marrjen e pasaportës së saj, por ky vendim nuk u mor pasi gjykatësit të çështjes ju përkecua gjëngja shëndetësore. Jankulovska pas 4 orëve të qëndrimit në gjykat, theksoj se nuk dihet fajtore dhe se Prokuroria Publike Speciale po merë vendime politike.
Unë nuk ndjehem fajtore as për akuzën e parë, as për të dytën, e as për akuzat eventuale të ardhshme ose hetimet që mund të ngrihen, sepse gjatë kryerjes së detyrës sime, gjithmonë kam punuar në mënyrë të ndershme, me përkushtim dhe në interes të Maqedonisë. Kjo është vazhdimi i pritshëm i aktiviteteve të prokurorisë speciale që ajo praktikisht i paralajmëroi qysh më herët, se do të vazhdojnë me gjithë ato që janë në kontekst të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Në gjykatë sot dishin thirrur dhe dëshmitar në rastin Fortesa, gjithsisht të punësuarit në arkivën e DSK-s, por dhe për to u shty procesi për shkak të përketësim të gjëngjës shëndetësore të gjykatësit. Nga gjykata themelore Shkupi 1 informuan se gjëngja shëndetësore e gjykatësit është përmirësuar dhe palët do t'informon se kur do thirrën. Gjykata themelore Shkupi 1 pritet të vendosë sa do pranoj kërkesën e prokurorisë publike speciale për marrjen e pasaporteve të 4 të dyshuarve në rastin Fortesa, mes tyre dy kryeshefa të DSK-s dhe ish-ministra e brendshme Gordana Jankullovska. Naser Selmanovic, një nga prorët e drejtorisë 5 të DSK-s, sot u paraqit në gjykatë. Ai akuzohet se ka ndikuar tek dëshmitarët lidhur me rastet e ngritura për hetime nga prokuroria speciale. Por për shkak të mungesës së qasjes së plot të avokatit të tij tek dëshmit, seanca është shtyrë për 15 prill. Sipas prokurorisë, ndjeken krimet e organizuar dhe korrupsionit, ka dyshime se Selmanovic ka kryer vepër penale që përmes mitmarrjes ka ndikuar tek një dëshmitar që të paraqitet në gjykatë. Sot përsëri është prolonguar seanca për rastin Magjar Telekom, në të cilën janë të akuzuar tre ish drejtorë të Makedonski Telekom, Atila Sendrej, Rolf Plat dhe Zoltan Kishakus. Ashtu siç që kanë njoftuar nga gjykata, në seancën paraprake është sjell vendim që të akuzuarve të gjykohet në mungesë prezence. Avokati Nenad Janićević tha se ka marrë autorizim të plot nga akuzuari i par Atila Sendrej që të përfaqësoj në gjykim, për këtë ka kërkuar prolongim seance që të mund të kryej ekspertizë të dokumenteve nga lënda. Përndryshe bëhet fjalë për rast për të cilën ka filluar hetimi në vitin 2008, ndërka që akuza është ngritur në vitin 2011. Tre të akuzuarit gjykohen për keqpërdorim të detyrës dhe autorizimit zyrtar. Kjo lëndë, ashtu siç ka sqaruar gjykata, nuk është i lidhur me rastin Magjar Telekom, dëshmive të ish drejtorit të DSK-s Slobodan Bogoevski, që prokuroria speciale kërkon që ta merr këtë lëndë nën kompetencën e saj. Gazetaria nuk po e mbron interesin publik, thonë nga misioni SBS në Maqedoni. Lajmet televizive janë shëndruar në marketing politik. Faktorët nërkombëtar kërkuan që gjatë procesit zgjedhor të ketë raportim të balansuar, të panshëm dhe profesional. Mediet profesionale nuk guxojnë të favorizojnë politikën apo partitë politike, theksoi shefja e misionit të OSBE-s Nina Soumalej në konferencën kushtuar raportit profesional të medjeve që duhet të jetë parakush për zgjedhje ferë dhe të lira. Misioni OSBE-s për zgjedhjet e 2014 vërejti një numër të madh të mangësive. Përfshiu këtu edhe raportimin e një anshëm nga ana e gazetarëve. Dikush do të thoshte se mungesa e marrëveshjes politike në muajt e fundit për reformat në media paraqet shans të humbur. Kjo edhe mund të jetë kështu, por me gjitha të, para shpërbërjes së kuvendit, duhet të përqëndrohemi se çka mund të bëjmë tani, me qëllim që në mënyrë efektive të përdorim mjetet që i kemi në dispozicion. Si pas raportit të fundit të Modemit, si qëta Igor Miqevski, gazetaria më nuk luan rol të mbrojtjes e interesit publik. Televizijski të vesti, lajmet televizive janë shëndruar në marketing politik të pushtetit dhe të Nikola Gurevskit. Në lajme, në mënyrë jo kritike, jepet pasqyr pozitive për pushtetin, nësë aktivitetet e Gruevskit prezentojnë sikur ajo është akoma kryeministër. Roli i medjeve gjatë kohës së zgjedhjeve dhe nevoja për raportin profesional sipas Marina Tunevës nga Këshilli për Etik është temë për cilët flitet, ndërsa vencionalisht, siç tha ajo, në rrethana aktuale, ku në arenën politike zhvillohet betejë për trazira pikërisht për mediat. Odsustvoto na dogovor ili mungesa e një marrëveshje apo mekanizmi për vetëmbrojtje do të bëjë që mediat, duke pasur kurs të pavarur, të kenë akoma më vështirë të navigojnë drejt çlirimit nga trysnitë e situatës politike. Faktorët ndërkombëtar kërkuan që gjatë procesit zgjedhor të ketë raportim të balancuar
të pandshëm dhe profesional. Ndryshimet e shpejta në qeverinë e Maqedonisë nga bloku shqiptar kanë sjellë një informacion të ri të ministrave dhe posteve tjera drejtuese, por cila është e kaluara e tyre dhe profesionit që kanë punuar para se të ulen në koltukët e ministrave. Ky vend i punës është i lirë. Këtu punon të shyrete e Lezi si udhëhecse financave në komunën e Gostivarit, por me emrimin e saj si ministre pushtetit lokal, ajo zëvëndsohet nga fitore Ali Gega. E kjo e fundit thot se undje e befasuar nga lajmi i martë të djelen brëma, kur kolegja e saj u propozua për ministre. Fitoria dëshiron që ministre e re të ketë sukses në punën e sapo filluar. Nuk do t'ja kështë dëshiruar që të kthehet përsëri këtu, pasi që në pozitën të cilën ndodhet, do kështë dashur që t'jetë atje dhe të vazhdoj në atë nivel që është. Deri tash kam qënë zëvencija saj, me kalimin e saj me automatizëm, paraqitem si ushtruese e detyrës të sektorit për çështje financiare. Ku dhe ishte ka qënë zonja Shirete Elezi? Sadri Elezi, familjar i ministrës, thot se bët fjalë për një personalitet të suksesshëm që ka arritur të doktoroj në shkencat e ekonomisë dhe që ka dëshmuar për suksesin e saj në punë. A i thot se ka pasur fatin që të punoj në një zyrë me shyreten. Kur ka erë si sekretaresh, në mandatin e partë kryetarit, ne kemi kërku nga anë e kryetarit që e kemi njohë si kapacitet shiretën dhe kryetarit ka pranu që shiretja të dalë nga vendi i sekretareshës të vijë në departamentin tona. Në formacionin e ri të ministrave nga Gostivari është edhe Valdet Xhaferi, i cili u emrua në dikasterin e drejtësisë. A njëhet më parë si staf i ministrit të deritanishëm të drejtësisë Adnan Jashari, por nuk i mungoj njohjet me njerëzit e zakonshëm. Afër komunës ka dyqanin edhe ky berber, ku Valdeti është klient i rregullt. Nadir Pudre thot se dje rregulloi Valdetin, i cili më pas mori rrugën për në kuvend, ku u votua dhe filloi punën si ministër. E kam mysteri Valdetin, dhe vin rregullisht kja unë, shumë gjali mërë, vinë pretë këto në rendë, pëjmë kafe, më gjej shtepke unë, e që ti mjekërën, mua vetë kafe pëjmë, e pagujtë i regu. Unë besoj se Valdeti prapë dhe vine ke unë si u bo minister. Edhe Visar Ustemi, një shok i afër mi ministrit Xhaferi, thotë se emërimi i tij është një mesazh i mirë për rinin. Është një lajm shumë i mirë për të gjithë ne rinistët e qytetit tonë, pasi që vetë emërimi i Valdetit si ministër në moshë kryesisht të re, mund të themi, është një mesazh shumë i mirë për të gjithë rinin. 7 ministrat e integristëve, prej të cilëve vetëm një femër, dje dhe zyrtarisht u bën pjesë e qeverisë. E Ministri Ekonomisë Driton Kuqi ishte ndër ministrat e parë që nisi detyrën me nënshkrim të një marveshje. A i sot nënshkroj dhenjen me koncesion të minjerave Zletova dhe Torenica, të cilët kalojnë në pronësi të kompanisë bulgare Minstroj për 15 vitet e ardhëshme. Nga ki koncesion do të përfitojnë mbi 1.000 të punësuarit e tyre, të cilët do t'i kthehen punës. Pronari i kompanisë Minstroj, Nikolaj Volkanov, tha se do të kthehen të gjithë të punësuarit dhe do t'ju paguen pagat e mbetura. Kjo si pas ti të ndodhë qysh gjatë këti muaji. Ministri i ri ekonomisë Driton Kuqi u shpreh i kënaqur që nga aktivitetet e ti të para si ministër është dhënja një koncesioni që si pas ti të thot hapje të vendeve të reja të punës. Si pas ti nga ristartimi benefit do të kenë komunat të Probishtip dhe Kratov, sepse në përputhje me ligjin për minerat përpunuara 70% e kompromisit nga koncesioni shkon për komunat, nërsa pjesa e mbetur për buxhetin qendror. Kryeministri në funksion për zbatimin e zgjedhjeve gjatë fjalës së tij tha se nënshkrimi i këtij koncesioni është në hap përpara që më në fund do të ristartohen minjerat e Zletova dhe Torenica, që janë minjera veçanërisht të rëndësishme në Maqedoni. Kompania do t'i menaxhojë minjerat për të paktën 15 vite të ardhshme, ndërsa do të investojë të paktën 10 milion dollar. Kryetari i LRPDSH-s Zjadin Sela në emisionin Klik Plus tha se Bashkimit Demokratik për Integrim mund të fitohet edhe pa u bashkuar partitë jashtëparlamentare. Ndërkohë, ai dhe njëherë fajsoi lëvizjen Besa, për të cilën tha se nuk është interesuar për bashkëpunim.
edhe për shkak se kam dëshirë që shqiptarët e Maqedonisë të shohin. Unifikimi i partive jashtëparlamentare shqiptare duket larg dhe pa ndonjë shpresë për bashkëpunim, ndërsa për këtë analist Arsim Sinani tha se dikush po punon që unifikimi të mos ndodh. Kush është kali i Trojës në opozitën shqiptare? Dhe çfarë është detyra e kalit Trojës në opozitën shqiptare? Në përgjigjen e tij, kryetari i LRPDSH-s Zjadin Sela, duke aluduar në lëvizjen Besa, tha që ata po krijojnë një mendim të qytetarët se pa bashkëpunim nuk fitohet BDI-ja, vetëm për të zhgënjur ata. Është ndërtu, ku di unë, shpresa që vetëm me bashkim opozitar fitohet BDI-ja, dhe dikush ndoshta si kal Troje, vazhdimisht përmend bashkimin opozitar dhe kur nuk bëhet pjesë e bashkëpunimit opozitar, në mënyrë që qytetari që e pret ndryshimin të zhgënjehet. Dhe ky është rreziku i këtij procesi, të cilët unë mendoj që BDI-ja fitohet edhe pa këtë lloj bashkëpunimi opozitar. Nga ana tjetër, Abedin Zymberi fajsoi liderët e partive të reja për takimet që po i bëjnë në mënyrë individuale me liderin e LSDM Zoran Zaev. Ka informacione se secili lider takohet individualisht me liderin e opozitës zoti Zaevin, e cila në opinion po tingëllon shumë negativisht. Këtu është ajo nëse vazhdojmë individualisht liderët e partive opozitare për cilën po pretendojmë që do të bëhet një blok, nëse vazhdojnë individualisht bisedojnë me zoti Zaevin, do thotë kjo qen start i jap fund atij blokut për cilin njerëzit shpresojnë shumë. Edhe analisti Albert Musliu tha se nuk është zgjidhje që çdo subjekt i regjistruar në politik të jetë brenda aleancës për shqiptarët me qëllim që ai të quhet Fronti i Bashkuar. Prezidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov ka theksuar se me rritjen e numrit të refugjatëve, vullnetit dhe gatishmëria e bashkimit evropian për t'i pranuar dhe integruar do të zvoglohet. Njëkohësisht, kriza e migrantëve kontribuoi për ftohjen e mëtejme të marrëdhënieve mes shteteve porositi. Kryetari i Republikës së Maqedonisë në hapjen solemne të samitit ekonomik të Euroazisë, i cili po mbahet në Stamboll. Sipas Ivanovit, mungesa e bashkëpunimit mes shteteve e forcon bashkëpunimin mes kriminalëve dhe se sipas disa statistikave të caktuara, trafikimi me çënje njerëzore po bëhet me fytyn prurës, se trafikimi me lëndë narkotike është shprehur ai. Ajo që në mënyrë shtes në ashtjetëson është se kanalet e njëta i shfridzojnë edhe individet me mendje të mbyllura, të cilet me akte të dhunshme terroriste mbjellin dhun. Kohët e fundit përveç Parisit, Brukselit dhe Ankaraja dhe Stambolli u bë cak i terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm, të cilet krijuan realitet të ri në Evropë. Në Maqedoni nuk ekziston rreziku nga virusi Zika, bërë të ditur sot Instituti i Shëndetit Publik. Rezultatet e djeshme të arritura nga laboratorit gjerman tregojnë se rasti dishuar me foshen nga Dojrani nuk ka të bëjë me virusin Zika, pasi që rezultatet kanë qenë negative, edhe pse më parë kishte dyshime nga mjekët e Institutit të Shëndetit Publik. Te kjo foshje nuk është evidentuar as edhe prania e virusit tjetër të njohur si denga. Drejtoresha klinikës për sëmundje të fëmijëve Aspazia Sofianova theksoi se të gjitha analizat e bëra kanë vërtetuar se nuk bëhet fjalë për viruse të tilla. Anomalitë tek kjo foshnje u zbuluan që ka periudha e muajit të tretë të shtatzanisë. Gordana Kuzmanovska, epidemiologe nga Instituti i Shëndetit Publik, tha se nuk ka ndonjë informacion se në Maqedoni kemi apo që kemi pasur ndonjëherë mushkonjë ose llojet e tjera të mushkonjave që janë të njohura në mbar botën si bartës dhe mund të transmetojnë sëmundje. Shpërbërja e parlamentit në pikpyetje, ministrat e LSDM-s japin dorëheqje. Jan Kullovska në gjykat thot se nuk ndjen faj, gjykatës se ti pyet të fikët vazhdon sfida me drejtsin. Gruevski mohon akuzat për mos transparencë, për televizionin 21 thot se me ko deklaroi pasurin. Me çka janë marrë më par ministrat e ri, nga Gostivari dy transferet të reja në qeveri.
Ndoshtë magazinën informative 21 Live News, pas pak në emisionin 10 minuta, do të mund të ndiqni intervistën me Nikola Dimitrov, ish ambasador. Shikim të këndshëm.